Kryetari i zgjedhur i Bashkisë Shkodër, që nuk pranoi të marrë detyrën, Valdrim Pietri, ka dhënë shenjat e gishtave pas kërkesës së bërë nga Prokuroria e Përgjithshme në funksion të hetimit të nisur ndaj tij për shkelje të ligjit të dekriminalizimit. Lajmi e konfirmohet nga burime zyrtare të institucionit të akuzës. Pas marrjes së gjurmëve daktiloskopike të Pietrit, pritet të bëhet krahasimi i tyre me ato që vijnë nga institucionet e drejtësisë në Itali. Prokuroria e Përgjithshme ka nisur verifikimet për të kaluarën e Valdrim Pietrit, pasi u vu në lëvizje nga një denoncim e Partisë Demokratike, sipas së cilës kandidati fitues për Bashkinë e Shkodrës kishte qenë i dënuar në Itali për trafik droge, por këtë dënim nuk e kishte deklaruar në formularin e vetë deklarimit në KQZ, në kundërshtim me ligjin e dekriminalizimit. Në funksion të këtij verifikimi, Prokuroria e Përgjithshme ka kërkuar informacion nga Ministria e Drejtësisë, prokuroritë e shkallëve të para dhe atyre të apelit në Tiranë. Gjithashtu, përmes letërporosive të dërguara, u është kërkuar informacion institucioneve të drejtësisë në Itali, si dhe Interpolit e Europolit. Burime nga Prokuroria e Përgjithshme konfirmojnë se ky institucion është ende në pritje të përgjigjeve me të dhënat për Valdrim Pietrin. Vetë Pietri, pas publikimit nga PD të dokumentave që provojnë dënimin e tij në Itali në 2003-shin për trafik droge, deklaroi mosmarrjen e detyrës së kryetarit të Bashkisë Shkodër. Ai tha se do të përballet me ligjin si një qytetar i thjesht për të sqaruar të vërtetën e tij. Valdrim Pietri e quajti episodin për të cilin e akuzon opozita një ngjarje banale në kohën e adoleshencës që nuk e përfshin atë dhe së cilës nuk i ka kushtuar asnjë rëndësi.